Je bashkë me ekonomistin Dritan Shano tani në programin tonë për të folur pak politik, në fakt me të, edhe kjo është një sport cili na pëlqen. Dhe politika shqiptare gjithmonë ka gjëra interesante, po le të flasim pak Shano është po themi jemi rreth pësaj bie 8 muaj nga zgjedhjet e përgjithshme që do të ndodhin vitin që vjen. Çfarë i duhet në këndvështrimin tonë, vendit tonë në këtë moment? Në vendit tonë në këtë moment, do më ndjeni që do dal pak nga pritshmëritë. Pasi pak nga dëshira, dhe. Jo. Unë jam shumë i qartë në kokën time se çfarë i duhet Shqipërisë në këtë moment. I duhet gjykatë kushtetuese, gjykatë e lartë, gjykatë apeli. Pra drejtësi. Patjetër. Pa këto tre institucione, çdo proces politik zgjedhor, tregtar po të doni, e me radhë, nga niveli makro i partive, tek zbatimi i kontratave të një individi është e rrezikuar te masa. Ne kemi një histori të kontestimit të zgjedhjeve etj. Me radhë, ne kemi një litar të lënë jashtë varrit me zgjedhjet, me votimet për pushtetin lokal vitin që shkoi. Nuk kemi ku ankohemi dhe ku marrim drejtim. Nuk po diskutoj drejtësi. Okej, okay? Drejtësia është një diçka më sublime se sa kaq, por Shqipëria është në një zonë të askujt, në twilight, pa gjykata. Kjo është gjëja më kryesore që ne duhet të kemi. Pos kësaj, ne na duhet një klasë politike që largohet nga metaforat, nga narrativat halucinante, dhe i drejtohet interesave të individit shqiptar, të familjes shqiptare, të rinis, të fëmijëve, e me radhë, duke hequr dorë nga premtimet elektorale që në fund fare, po ti marrë ashtim ledhës të gjitha, tregojnë si kur nuk jemi duke folur për Shqipërinë, po për edhe një 4-5 shtetet tjera. Me që i përmën dhe që premtimesh ta heqin mëndin në kuptimin e atëherë, mos sinceritetit apo... Pa tjetër, do më thënë, jo vetëm të mos sinceritetit, po dhe të reziku të matë që ato paraqesin për stabilitetin e vendit, si që është rasti i propozimeve ekonomike të kryeministrit Rama, ullje taksash, rritje rrogash, etj. Me radhë, në një kohë që unë doa t'i kujtoj ati, a je di këtë që, nuk kotë, dhe unë kotë ndërtoj fjali parazite. Shqipëria ka një borgë për 100% të GDP-së, si që flasim tani. Ka një ekonomi feudale, nga pikpamja strukturore e strukturës saj sektorët dhe nga pikpamja e pronësisë, të atomizuar në skaj. Në Shqipëri nuk ka konglomerate, nuk ka korporata, ato 5 që janë, i dim kush janë, dhe ato që janë nuk kanë fituar paranë e tyre në treg, duke konkuruar, po e kanë fituar përmes buxhetit shtetit edhe ligjeve të ndërtuara enkas për to. Dhe të bësh premtime të tilla, kur ekonomia shqiptare është tashmë shumë e rrezikuar, dhe këtë e tregon ikja e vazhdueshme e njerëzve, besoj që keni parë grafik këto dy javë të fundit, sepse të dhënat gjithnjë vinë e konsolidohen, nuk është se ato të dhëna nuk ishin më përpara, po qenë të pa konsoliduara, dhe ti vren që Shqipëria renditet shpeshherë edhe mbi vendet që kanë një luftë aktuale, luftë të mirëfillt, përsa i përket largimeve nga këto vende. Largimet këtu janë për dy arsye. Një, sepse politika ka bllokuar çdo mundësi për të ecur përpara, pra e ka marrë dhe i ka sharruar të gjithë kavot ashensorit social. O bësh antar partije, o ndryshe ti zotëri karrierë, nuk ke mundësi, nuk ke. Pra, kjo është ajo që ka ndodhur. Dhe tjetra, do të thonë, ekonomia shqiptare është, sikundër thash, në nivele mizerabël. Nuk kemi patur rritje rrogash 7 vjet, rroga reale ka rënë për shkak sepse rritet inflacioni gjithmonë dhe inflacioni është një diçka që varet sa nga ne, po edhe jo aq nga ne për shkak të ekspozimit më tregtar që neve kemi, po dy vesh re importet tona janë dominojnë me gati 3 herë, 4 herë, domethënë eksportet. Kështu që neve edhe te inflacioni nuk është se kemi shumë për të bërë, shumë për të thënë, përveç se na shkakton varfëri. Shano, flitet shumë për listat e hapura. Dhe ajsa nga njerë të kryohet kështu, nuk e dim nëse mund të quhet iluzion, por që po të bëhen listat e hapura dhe po të miratohen, do të kemi një politikë bërje më të mirë, do të kemi përfaqësime më të mira në politikë, do të ndodhë vërtet kështu? Unë mendoj që koncepti listë e hapur pa çbër Republikën e vitit 2008 nuk do të prodhoj kur atë të mirë publike që presupozon apo premton se listë e hapur sjellë. Qa dhe me thënë kjo? Listën kush e ndërton?
Pikërisht. Dakor. Në rastin e Partisë Socialiste ndërton kryesisht kryetari. Në rastin e Partisë Demokratike neve kemi një tentativë për të krijuar një listë me input shumë të madh nga antarësia, dhe kjo është pse s'bën për të përshëndetur, por unë gjithmonë kam qenë hezitues për mirë, pozitivisht, sepse procesi është shumë i mirë, por dhe produkti duhet të jetë shumë i mirë. Dhe hap pas hapi, votim në antarësi, diskutim në antarësi, votim në komision, kthim në për votim në antarësi, pastaj komisioni, kryesia dhe në fund kryetari, i cili ka edhe 20% e tij, do na çojnë te produkti. Dhe në qoftë se procesi nuk puqet me produktin, atëherë kemi bërë një vrim në ujë. Dhe për këtë arsye, domethënë diskutimi listat hapura, më shumë interpretohet nga Partia Demokratike se sa nga Partia Socialiste. Nuk ka listat hapura në atë propozim që ka bërë Partia Socialiste në komitetin politik. Absolutisht jo, ato lista nuk janë të hapura, përkundrazi janë të mbyllura mjaftueshëm. Ne të gjithë e dimë, domethënë që kemi dy kampe politike dhe votimet këtu shkojnë aty afër njëra tjetrës, pra në qëse ti ke mbyllur pjesën e lartme të listës, atëre ajo pjesa poshtë. Qërë të pajo, qëfar do të binte, sepse këtë do ishte dhe paradoksi, që të hapërsh një listë, në një gjendje që janë partit politike sot në Shqipëri, le të temi Partia Socialiste me që ajo e bëri këtë propozim, do të ishte çmenduri, sepse klani bie. Nëse ti realisht demokratizon, nëse gara hapet dhe kushdo mund të vi, e të kontribuojë, atyre, atyre partia jonë, ky klan ynë pasaj, nuk mundet të ekzistojë. Kështu që qartë si kështu mund të jenë bashkë. Jo kushdo mund të vi. Atëherë, po të marr rastin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, meqense juve po diskutonit për pak përpara. Atje është një nga sistemet më demokratike të botës, kjo nuk diskutohet, por ama ata e kanë analizuar shumë thellë sistemin, dhe thonë që një nga problemet e mëdha të listave të hapura që ata, të primareve që kanë ata, është se në shumicën e rasteve, jo në gjitha shtetet, kanë filluar të eksperimentojnë tani dhe mendoj që në krye të 5 ose 10 vjetëve atje do ketë një ndryshim thelbësor në mënyrën e përfaqësimit, por në primare marrin pjesë anëtarët më konservatorë të partisë, si nga krau republikan, ashtu edhe nga krau demokrat. Pra, ata zgjedhin konservatorin, atë më hardlinerin, nuk zgjedhin atë që i rezonon gjithë publikut amerikan. Ta po ndërtojnë sistemet se si ta hapin këtë gjë, për shumë në disa shtete në primaret votojnë edhe njerëz që nuk janë antarë të partijës, e më radh, dhe kjo është mënyra për të krijuar një përfaqësim sa më të... Këto gjëra në Shqipëri nuk ekzistojnë ende. Po, domethënë, procesi që po bën Partia Demokratike tani, unë e thash, procesi është për të përshëndetur, produktin ta shikojmë në fund. Një. E dyta, në gjykimin tim personal, është një proces i cili i shkon shumë më tepër një sistemi majoritar, se sa një sistemi kaq të ndërthyer, proporcional, rajonal, etj. Etj. Me radhë që neve kemi. Kështu që, janë ca gjëra, janë disa procese. Le mos i shohim si ngjarje, ti shohim si procese që një ditë të caktuar, kur edhe neve mos jemi aktiv, domethënë se kjo do të jetë deparimi i politikës, ato do fillojnë të prodhojnë diçka të mirë për Shqipërinë. Mos ta përfitosh veten sigurinë e ti, lojtarë. Ky është ngërçi. Në fakt, një ngacmim të fundit, Sharon, sepse na ndjekin shumë njerëz, dëgjojnë edhe për ne që merremi përditë me këtë punë, po vjen një moment që është bërë kjo politika kaq për llogaritje, do të ishte me laps në dorë, kaq për qind, ulet pragu, shtohet pragu, jo hersi, jo në fejo të thash, nuk është bërë pak e ndërlikuar për një qytetar që në antik, që në fund fundit do thjesht të votoj. Alon, është bërë shumë e ndërlikuar për qytetarin, shumë. Gjithë diskuri politik në këtë vend, nuk ka parasysh qytetarin, ka interesin e partisë. Kjo është e tmerrshme. Kjo është njësoj sikur të flasi Lenini apo Stalini. Dakor. Kujtoj një diskutim të Zotit Gjiknuri. Nuk e kam zakon as të përmend emra, po ai ka dalë dhe është bërë altoparlanti i qëllimeve të Partisë Socialiste. I cili tha që po tha, ai që do të fitoj tha, mbi atë listën e kryetarit tha, ta provoj tha. Pra, kryetari rehat atje në Surrel dhe vë 1 2 3-shin, i katërti
Pra, ai që duhet do populli brenda radhëve të PS-s, duhet i dalë derisa çurk deri në fund të këmbëve popullit, qytetarit për të përcjell vullnetin e vet, për të mbikaluar ato probleme. Po japim siglën tonton ata. Po i ofrojmë siglën tonë private. Eksakt, kjo është historia. Domethënë, nuk është përfaqësimi i qytetarit në themel, në shtyllën kurrizore të diskurit politik. Përkundrazi, është interesi i partisë. Dhe ne të gjithë ne mosha jone dim se çfarë do të thonë interesi i partisë. Çtot partia bën populli. Dhe pastaj çdo populli në thonë se bën partia. Partia e pambajtur. Si shohim. Do të jetë interesante, ne do dojmë që të kishim vazhdimisht tani në prill edhe më tej këtu që thonë, që thoni hyr, po. Sharon më pëlqen. Shumë faleminderit. Dritan Sharon zonë zotrin. Ekonomisti me cilin sot folëm politik.